Që ty personalisht të mundohem që të jem fair play, mos të ngacmoj në ato gjëra që unë kuptoj që ti prekesh. Për sa kohë ti rri me një person që unë kam frikë nga ai personi, Jam dhe unë i frikshëm. Automatikisht po. Po më Ti rri me atë. Di unë çfarë flisni në dy bashkë? Po ku i di unë se çka ke fol ti deri dje? Ku i di unë, ti a e di ti se çfarë presioni kam pasur në veten time? Ku kam pas një person ke Dhe shohësh më shpesh. Si ti në trurin tim e thëshon, po ky djalë alla, çka ka që më ofendon në çdo lloj momenti? Kam ofenduar. Një njeri i Të kam vogël kërkuar për herë, hajde pim kafe me zor. Jo kur du unë, si du unë nga du. Dhe unë prap isha i qetë. Arritëm, Të gjithë sa po e bëre tani, unë rri ku du unë, bëj çfarë du unë. Unë s'u ofendova nga kjo. Ja i lënë gjithë vetë. Ti Ta marrë dhe unë për Jo, jo, ofendim këtë? normal pasi unë fillova veprimet e tuaja. Unë fillova veprimet e Po unë ta marr për ofendim këtë domethënë. O bro, sa i ke bo Rri unë ku du unë, Po, unë dhe unë këtë Unë kam ta kam thënë. kërku, unë ta Dhe kam ti që ke ofendu, Ta kam ta marrë dhe kërku unë këtë për ofendim? personalisht, ta kam- Atëherë pse ti ofendon kur ndihesh i ofenduar? Kush Se nuk të tregon ofendoi? veten tënde më Unë lart? ofendimin, unë ta kam kërku personalisht për herë. Kristi, Po, sa po ta the? pim një kafe. kam Po thënë. sa po the dhe më ke thënë, Po. unë rri ku du unë dhe vi kur du unë. Po, nuk është Dhe them, ndihem i ofenduar. Si, ti Nga mua, po, kam ofenduar. Po e them o që të Po kam sepse edhe ofenduar. edhe nëse ndihesh i ofenduar, nuk është se është një çudi e madhe kur ta them unë këtë gjë. Fare. Tani e di kush është problemi jo? Jo nga miri. Ti nuk kupton se çfarë flet. Po, kjo është kryesorja më aty. Do të thënë në Nuk e kupton, nuk e në kupton. momentin që bisedon me një njeri, do të zgjidhësh çfarë çfarë thu ky. Fillon e kundërshton Baza nga veten. kryesore është çfarë thot ky. Kur bjen edhe krizi, ka kimi ama. Nëse ke trurin shumë Unë të sugjeroj të kalosh ndonjëherë kohë me veten, të pish i kafe vetëm. Atë po, atë a normal që Fol ndonjëherë me veten, uroj mos të kthej përgjigje. Sa sekonda unë mendoj që kam. Po që fol, po, duhet komunikosh me veten. të kuptoj pra. Edhe këtu je shumë i Ma saktë, kupton tash. sepse Uroj që mos të të kthej përgjigje, me thënë drejtën. Se ndrimi se mua. Uroj mos të të kthej përgjigje vetja. Aha, I pa normal, vlerë. më normal. Mendoj se Vetëm ka diçka. Je këtu i pa vlerë. Unë Okej? realisht I pa vlerë. kur kam patur Mbijetuar. mbrëm në atë lloj gjendje, Momentin që ro miri, e më lënë duket ti Nuk aktori erdhe as që më bëjen çik kështu shpatullën që mos e vrit mendjen, po ike direkt. Bajte i the atit që ka qarë. Ky je ti. Çat keq e kanë thënë. Sa do Ky të nuk e je di ti. Jo, çat keq ka.